E pare njerë, raporti i qeverisë Rama me diasporën ka qenë vetëm një show dhe asgjë më shumë. Realiteti është komplet ndryshe dhe shumë i hidhur. Sepse vetëm gjatë 9 viteve të qeverisë Rama, ka ndodhur eskodi i dytë i shqiptarëve dhe vetëm në 6 vitet e fundit janë rreth 580.000 shqiptarë që janë larguar nga ky vend për të kërkuar azil ekonomik në vende të ndryshme të botës, kryesisht në Itali, Francë, Gjermani dhe Angli. Kjo qeveri nuk ka patur vullnetin e saj politik për të realizuar votën e diasporës. Pa diskutim që për të realizuar kjo gjë duhet të shumicë cilësuar në Parlamentin e Republikës Shqiptare. Do duhet kishte një vullnet dhe për tek saj qeverie. Pra, ka dhe një lloj përgjegjësie gjithë elitës politike. Duhet të jetë një vullnet për tek të gjitha forcave politike. Ka ardhur koha, siç është në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, që diaspora duhet të ketë të drejtën e votës. Dhe nuk mund të ketë të drejtën e votës duke e futur në një kod elektoral me intriga dhe për përfitime personale të njërës apo tjetrës forcës politike. Por çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë që është pjesë e diasporës duhet të ketë të drejtën e tij për të votuar në atë qark në të cilën ai rezulton me gjendje civile dhe jo për të shpjeguar një zonë të veçantë apo për t'u bashkangjitur një qarku të veçantë. Vëmendja e Partisë Demokratike gjatë këtyre viteve nuk ka qenë për hir të vërtetës ku duhet në raport me diasporën, ka nisur bëhet një punë e mirë dhe nga profesor Tritan Shehu, por tashmë vizioni për diasporën do të jetë një vizion komplet ndryshe. Partia Demokratike ka të gjithë kapacitetet e saj për të ndërtuar çdo deg të saj në çdo vend ku ka shqiptar në rruzullin tokësor. Dhe kjo lloj gjëje do ndodhi. Ne duhet jemi avangard për sa i përket çështjes së diasporës dhe për sa i përket çështjes së teknologjisë në lidhje me diasporën dhe për të ndihmuar me çdo lloj mundësie që ne mund të kemi si opozitë. Besimin dhe nga kontaktet që kam me bashkëpunëtorët e mi, që shumë persona dhe qytetarë të diasporës do t'i bashkohen dhe protestës së datës 7 korrik, sepse diaspora në gjykimin tonë dhe të Partisë Demokratike mund të luaj rolin vendimtar për përmbysjen e këtij regjimi që është në Shqipëri.